Rrëzimi Adriatic Lallës nga dora amerikane nga froni prokurorit të përgjithshëm e ka kthyer familjen e Ilir Metës në një fole gre rrezash, duke hedhur tutje masken e qetësisë dhe të dashurisë. Teksa Ilir Meta vijon të fshihet si krokodil në moçalin e presidencës, dy zonjët e tij, Monika Kuremadhi dhe Petrit Vasili, janë çmendur në semantikën e plot të kësaj fjale. Petrit Vasili, të cilin krokodili madh Meta e përdor sipas rastit, herë si eunuk, herë si zagar dhe herë si zonjë parë dhe të dytë, arriti në një skaj të pabesueshëm kur i shpalli amerikanët pushtues. Ndërsa dje, ai bëri thirrje për vrasjen e Edi Ramës, duke i kujtuar fatin e Sat Pash Toptanit. Nga ana tjetër, bashkëshortja e presidentit Monika Kuremadhi është përfituar dhe depersonalizuar, duke demonstruar instiktet kafshërore në sallën e parlamentit shqiptar dhe prej disa ditësh nëpër ekrane. Shpërfiturimi Monika Kuremadhit deri në sulme fizike ndaj kryeministrit nuk reflekton thjesht tmerrin e Ilir Metës, por edhe mëkatet e saj në harkun kohor të 26 viteve. Fjala fëmijë po dominon këto ditë në retorikën politike të Monika Kuremadhit. Ajo justifikoi sulmin me çizme ndaj kryeministrit me fëmijët. Zonja kundërshton largimin e Adriatic Lallës, ombrellës së aferrave të politikanëve me të ardhmen e fëmijëve. Orët e fundit ka thënë se fëmijët e politikanëve janë përdorur për të trafikuar drogë. Pretendimi i fundit është deri diku i vërtetë, por ky reflekton edhe vetdijen dhe jetësimin në realitet të instikteve kriminale të bashkëshortes së presidentit. Në dosjen vulminoze që kanë ndërkombëtarët për aktivitetin e paligjshëm të familjes Meta, ka një fashikull të posaçëm për implikimin e Monika Kuremadhit në trafikun e drograve të forta. Bëhet fjalë për kohën kur Ilir Meta ushtronte detyre në kryeministrit të Shqipërisë. Për dy vite me radhë, DEA amerikane mësohet se ka vëzhguar dhe mbledhur informacione për aktivitetin kriminal të Monika Kuremadhit. Kjo e fundit ka kaluar heroin dhe kokainë nëpër aeroporte me karrocën e fëmijëve të saj. Për këtë aktivitet, mësohet se ka dhe disa rrëfime të trupës që ruante në atë kohë familjen e ish-kryeministrit Meta. Shërbimet inteligjente kanë raportuar gjithashtu. Aktiviteti i saj ka zgjatur deri kur Fatosnano e rrëzoi Ilir Metën. Për interesa strategjike, duket se amerikanët nuk ngritën akuza publike për Kuremadhin, por dosja është aty. Për pasurimin e kësaj dosjeje ka kontribuar edhe ish-sekretari i Ilir Metës, Almir Rapo, i cili shpëtoi dënimin me vdekje duke u kthyer në bashkëpunëtor dhe i penduar i drejtësisë amerikane. Monika Kuremadhi pretendon se nuk ka frikë nga kryeprokurori i re Arta Marku, Byroja Kombëtare e Hetimit, Prokuroria e Posaçme dhe Gjykata Speciale, me argumentin se nuk ka firmosur asgjë. Është e vërtetë se bashkëshortja e presidentit nuk ka firmosur asgjë, por është po aq e vërtetë se Monika Kuremadhi është më e rrezikuar më shumë se çdo politikan tjetër në Shqipëri për të dalë para togave të zeza dhe për të përfunduar në burg. Ka disa fakte të thjeshta, publike dhe të dokumentuara, që e detyrojnë ligjërisht kryeprokuroren Arta Marku për të kërkuar arrestimin e Monika Kuremadhit për pastrim parash, korrupsion, falsifikim dokumentash, fshehje pasurie, mashtrim me deklaratat e pasurive, deklarim të rrem e të tjerë. Fakti është ky. Monika Kuremadhi gjatë vitit 2016 ka shitur pasuri të paluajtshme me vlerë mbi 550.000 euro. Kjo zonjë bën një gjysmë milioni euro brenda vitit, kur si të ardhurat të ligjshme ka vetëm dy paga, të vetën dhe të bashkëshortit. Pagat e tyre nuk dalin as për të mbuluar shpenzimet mujore të familjes. Pagat nuk mjaftojnë as për operacionet plastike të Monikës për veshjet e saj. Të mos ndalemi tek udhëtimet, pastruesit, mirëmbajtjen e vilave e të tjerë. Monika Kuremadhi ka shitur gjatë vitit 2016 apartament banimi me sipërfaqe 200 metër katror me vlerën 345.000 euro, apartament banimi me sipërfaqe 104.7 metër katror me vlerë 60.958 euro, apartament banimi me sipërfaqe 166 metër katror me vlerë 85.088 euro dhe apartament banimi me sipërfaqe 108 metër katror me vlerë 57.885 euro. Monika ka dhe një apartament 200 metër katror me vlerë 400.000 euro në rrugën Brigada 8 në Tiranë. 200.000 euro ka shitur një shtëpi pushimi në Qerret. Ka një apartament tjetër me sipërfaqe 99.5 metër katror, apartament me sipërfaqe 75.5 metër katror. Ka 1200 metër katror tokë ku sipas saj 700 metër katror janë bler me të ardhurat e veta në vitin 2007, përsa pjesa tjetër është përfituar me dhurim në vitin 1995 nga i vëllai. Imagjinoni pak se si mund të bëhet të gjithë kjo pasuri vetëm me dy rroga. Në vitin 2008 ka lidhur një kontratë me kompaninë Agi Cons SHPK për ndërtimin e një godine në tokë me sipërfaqe 1900 metër katror. Nuk e deklaron vlerën e godinës për shkak se arrin mbi 1 milion euro dhe nuk ka si ta justifikoj, pasi janë para korrupsioni dhe trafiqesh.
nuk mbaron me kaq. Monika Kuriemadhi deklaron edhe një kontratë me kompaninë Lura SPK për një apartament me sipërfaqe 317.33 metër katror në Gjirin e Lalzit. Kjo vilë ka një vlerë mbi 1 milion euro, por Monika nuk e deklaron vlerën. Nuk mbaron këtu. Monika dhe Iliri kanë edhe një apartament dy dhoma e guzhinë, të gjitha këto të dokumentuara, por kjo është vetëm maja e icebergut. Të gjitha këto Monika thotë se i ka bërë me djers dhe vajton për fëmijët dhe varfërinë. Ai di Arta Marku këto fakte? Me siguri po, por edhe nëse ajo nuk i di, PBI dhe DEA amerikane i din se s'bën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.